Duart lart të gjithë bashkë. Jo, duart në timon. Dhe dëgjoni pardon my friend. Sa herë dëgjoj siglën, më kap një qeshur spontane, sidomos kur themi nga nonat dhe ja ku jemi Nora edhe këtë vet. Edhe këtë të mërkur, Jonida dhe Elona, për ju dhe vetëm për ju, por edhe për kënaqësinë tonë, sepse sot do të kemi intervista super cool. Shiko, se programi ritransmetohet dhe dielën, po edhe për këtë të dielën. Kështu që, mirë se vini në Pardon My French me dyshen tuaj të çdo mesjavë, të çdo të mërkurë, prej orës 18 deri në orën 20 dhe sot kemi një emision të mbushur, së pari me një artist me A të madhe. E them kështu sepse kështu ishte një nga shkrimet edhe në faqen e Top Awards, i cili së fundmi është bërë pjesë e klasifikimit me këngën e jemi të lirë, ku ka bërë bashkë shumë artiste dhe sportin, edhe për të gjithë këtë projekt tani më të finalizuar do vit na flasi nga afër Albani Mani do të vit pas pak në studio. Ne do të kalojmë tek muzika sepse vërtet unë dhe Elona flasim shumë e kisha për këtë pjesë. Në orën e dytë kemi Atalantën, ju e dini, kemi ende për të folur, Dancing nuk mbaron. Yes. Nuk mbaron as kur është ata finale. Madje atëherë fillon. Pas finales fillon. Shumë për të folur sot në Pardon My French, po e para që ju përshëndet duke uruar gjithëve, mi se gardhin është e para. I pari është Alban Skëndera dhe Dafina. Nga Alban Skëndera e vim të ka Albani Mani. Po ku jo shok, si e? Hello. Si e? Mirë se erdhe në radio. Me shëndet, mirë. Mirë, po kam qenë kesh kopi mu kë gripi edhe kjo. Si në shumë me temperaturë, me regjim shtrati. Temperaturë, regjim shtrati. Në fytyrë më dukesh i pa ndryshuar. Do me dhe ke një këshurini që të karakterizone edhe pse vitet kalojnë. Dhe nuk e di se ke ndryshuar shumë vjet nga Dancing, kur ne ishim koleg të nderuar në shpisë të kërcimit. Dancing. Jo, vazhdon jeta. Vazhdon njësoj, ha? Kërcen apo në mënyrën tënde, jo kështu me hapa, me pandjeshka, me... Po, veç kur bëj muzikë. Veç kur bëj muzikë. Kërcen rock tani, së fundi. Po, jo, ka ato lëvizet e vetë Albani që është kështu. Një dorë që shkon. Freestyle. Albani Mani, ti je sot në radio, se përveç se je një artist, kemi kënaqësi të ftojmë edhe të folu për shumë çka, po mbi gjitha, për ne jemi të lirë. Projekti finalizuar tani më suksesshëm, pjesa Top Awards e 100 këngëve listës hartuar nga Top Awards. Ne jemi të lirë, ku ti ke bërë bashk orkestrën? Artin dhe sportin, do thëja unë. Kjo, ne jemi të lirë, ishte një projekt spontan, pa prit mas ndodhe edhe kjo. Si që ndodhin të gjitha ndoshta në karierën tënde? Ishte Brizi, është këngëtari Brizi Musaraj, që kanë qenë Supernova. Fix. Ato kam shok edhe e ka një studio aty ofër, edhe më thirin ditë sa kam një projekt me bashkinë, thënë duhet ta bëj një këngë për sportin. Si fusha, po unë në fakt fushat, do të thon muzika zbohet për fushata, do të thon kur s'kam punu, po e thash, nëna tjetër pëlqej sepse e kisha lënë muzikën mas dorës, edhe kisha një arsye mi u kthy muzikës me një qizua dhe thash okay, është tani rasti mirë. Që ka rasti mirë. Po, tani është bërë bashk banda frymore e Tiranës, por edhe sporti. Po, ja ta tregoj. Tani ti bëre bashk këto bash me Brizi, po si na trego më shumë. Storia. Yeah. Storytelling. Edhe fillum, tham, okay, thash ta bëjmë çfarë është për me bë, domethënë mesazhi ishte që njerëzit më qenë një këngë e gëzueshme. Nice. Më shtin njerëz më disponim të mirë dhe në farë mënyre me qenë një kongë cila mundet më ndëgjua dhe kërje në gjim apo kërje të ushtru në kufje. Edhe na shkum ka stili funky, vendosim me bashkëpunu me disa njerëz dhe thirëm Ron Gjurën, i cili e boni si kompozimin e kongës me bas, me dhe mas në i Klodi erdhë me ritëm, bateri, mande i morëm frymor këta Gjinon, Ilirin dhe Ridvanin, e një qizum, ase ishte një grupi njerëzve që një qizum, Pa pra një band frimore. Monday, vendosëm me marrë dhe bandën e frimore të bashkisë, me për edhe në klip. E ku për të përshirë. Po, të përshirë ata. Edhe Monday u bo një farë klipi, kështu, të më thonë, në kongë për sport, cila besoj që mesaj në ka të mirë, të më thonë, dhe kjo që ka qenë, besoj që kështë qenë mirë më këtë nga gjithë sportit. Që nga titullin e jemi të lirë, koncepti i referohet lirisë, apo jo? Me tonë drejtën, kjo teksti, i kësha një probleme matë malë. Të tekst edhe ngella ish me afat konga, edhe ngella një natë, më dhe një, jo një natë, po një tre netë. Të filozofu, të bori sështë, të më dhe mënu me bërë skemë, po si shamë su me bërë, më duke një tekst i thjeshtë, i letë për klasë, do më thonë, si më thonë klasa 2 që njerëzit ju metën në mena, dhe në letë matë në mena. Ato duam, sa më thjeshtë. Unë shmisha me bërë, edhe i shkruj Fatosit, Berishës. Berishës.
Thash, në qabani, kam një problem me një tekst. Sa e ka, kështu ka në përvoj, për kësi tekste që janë kapshme. E mori fatosi penën dhe e shkroi. Po shkoj ta dërgoj mesazh. Se njerëzit i kemi bërë kurioz, po kemi pak minuta, pak fare publicitet, do dëgjojmë këngën edhe do të rikthehemi së bashku. Do të bëjmë publicitet, ne jemi të lirë dhe ne pastaj jemi me Albani Mani. Me thënë drejtën Albani Mani, edhe po mos na e thoje në këngë sa i lirë je, e kishim kuptuar që kur të kemi një orë. Gjithmoni muzike e mirë, e re, e lirë, si pas stilit tënd, shumë unik, do thoja unë. Dhe nuk i kam për të komplimentuar dhe për të reklamuar gjën tënde se kariera jote bërtet. Po, gjithmoni ke qenë artisti inovativ në media të reja, me muzikën elektronike, funk, ndër të parët. Unë e di që ti në moshën 13 vjeçare mendoje se kishe lindur për muzikë klasike. Po ç'a ndodhi pas viteve 90? Dhe bëre shumë mirë që ndodhi diçka pas viteve 90, se nuk të imaginoj dot tek muzika klasike. Albani Mani dhe Kastrio Tusha të këndojnë himnin e flamurit para kombëtarit. Shkova në kurs tani profesora dhe më tha: "Shka ma mirë, tha, mëno me diçka tjetër, tha, se nuk i zo." Nuk e zë? Domethënë, nuk e zë fare apo s'ke zë për klasike? Për klasik. Okej. Okay. Klasik. Ose ndoshta ka mënuar të zë fare. Nuk e di, nejse. Okej. Okay. Edhe mbas viteve 90 pastaj kur rock and roll. Rock and roll. Pastaj erdhi grupi Asgjë Sikur Dielli? Po. Me Fatosin, me ti kujtojmë Çunat dhe njerëz se u bën kot tani që. Po, dikun te fundit 90-tave. Ka limi 2000-s, aty e kemi bërë. Dhe pastaj ne ju njohëm shumë, po shumë në Top Fest. Mendoja se çdo gjë merr fund pa ty. Ai, ke numërun një herë sa herë ke këndu këtë këngë? Shumë herë, tani më as shumë sa që më shef se kësha knu mu, do përdo ashtë shumë që e këmë knu pës. Nuk e qëfar bën, nuk e qëfar bën. Të ngecë, ka rejë një këngë të ngecë. Unë mendoj që është një nga këngët shqiptare që këndohet më së shumti. Më thënë, bëj gjithmonë në kokën ti me një listë, është vetëm ty Alban Skëndera, më dojë se më rëgjëshme, Alban Imani, Gjurmët me Kresha me Erën, në më janë disa këngë të cilat, kam përshtypjen që edhe në vendin tënd të lirë, në Tullë, edhe kur bën një David Bowie night apo Depeche Mode night, prap përfundon duke kënduar, mendoja se çdo gjë merr fund pa ty. Po, e kërkon, besoj që kënga ndër këngat më të qëllume që kam bënë është edhe Gjurmët ka qenë këngë, edhe tekstin e ka shumë të mirë edhe melodinë edhe është këngë romantike ndërsa ndër më të mira. Kloj do na ndihmosh duke e bërë gati? Ta dëgjojmë. Mendoja se çdo gjë më. Megjithatë sot ne do të flisnim pak më tepër për sportin, po e kuptove edhe vetë që biseda shkon dhe kthehet prap tek mendoja se çdo gjë merr fund aty. Po thoje që të ftuam në këtë projekt, po ti vet a je njëri sportiv? Jo. Në fakt nuk e pe në klip, në pistën e vrapit ecte si pasarin. Me shaka. Po. Jo, sporti është shumë mirë, domethënë, më marr me sport. Jo, jo, se dal për dallim prej palestrës, domethënë që shkon në ushtron, okay. Po sporti është bile më interesant, besoj që ka më shumë teorikisht janë rregull, praktikisht? Teorikisht, praktikisht shumë pak. Po fëmijët? Ishte djali në klip apo jo? Po Ulini merret me taekwondo. Taekwondo, po. Edhe i pëlqen shumë, edhe po e kemi dërguar aty. I pëlqen edhe futbolli, edhe ka talent me për futboll, për dallim prej mirë. Nice. Okej, okay, mund të ishte një Imani për shembull në kombëtare, në të ardhmen. Si ti, do t'ju hap mundësit aty në letë përvojnë që shka ata gjenë letë. Kam dëgjuar nga mosha 10 vjeç, pastaj thonë se ku duan të pozicionohen. Dhe tani të provojnë gjitha. Po, edhe Joni për shembull në futboll i pëlqen shumë, ai merret në futboll. Tani ka dalë faza tjera. Tani është me eksperimentu të kriju raketa. Nice. Po, të dy kanë më shumë nga ty apo nga Kleda? Joni është komplet nga Kleda, ky Ulini është komplet nga unë. Mm. Ne kemi nda. I keni ndarë, pro. Kur thua nga unë, thua që të bëhet artist, kështu i madhi. Jo, yeah, po të thonë drejtën, është si karakter, si komplet, komplet. Edhe bile dhe gati edhe në duke. Ta, digjoj, mendoja se gjitho që mërë fund pa ty, që ishte pa radhë, po kur na kujtohet, edhe kur na vjen ndërmend e frenë pse mos ta luaj. I grupit, asgjë, sikur dielli. Thot diçka aty që në emër grupit.
Na falni për frëngjishten, por ne tham që në studio kemi një artist më të madhe dhe jo më kot, sepse sa po e tham që në fillim të viteve 90 u bë një revolucion, le të themi, sa i përket muzikës ndryshe, le ta quajmë. Ta lëmë ndryshe apo... Jo si që ishim mësuar të dëgjonim deri në ato momente. Ardhja jote në Top Fest të bëri shumë të famshëm edhe për shqiptarët, po në fakt përpara se ne të të njihnim kaq shumë edhe t'ju donim si grup, ju kishit edhe dy albume. A i ke lënë pas dore Alban? Po na kemi punu nështë ta, po se kemi, s'kira thonë që kemi lënë pas dore, po s'kemi punu sa ishtë dosh në punu me qenë ma aktiv, në më thonë, se në ndërkohë, na gjatë kësaj kohë kemi bu një 4 albume më duket, apo edhe 5 edhe një kompilacion. Që... Po, 2 janë sërtarisht publikuar, apo jo? 4 janë. 4? Publikum një është digital, 2 janë me plaka... Ato me plaka njojim dhe. Ato në dorë njojim dhe. Po, du me thonë që, okej, okay, po, gjithasht me kryo dhe ma shumë. Qartë. E keni në plan? 6-7 vjetë, po. Tani e kemi në, në albumin e rika orë koha. Okej, okay, do presim një album nga Asgjë Sikur Dielli. Yes. Është variant, më falë Elona, është varianti EP si që ka dal moda, apo ju do bëni album, yeah, si që ga hije? Na, zakonisht bëjmë album, më ndaj zjedhën nga një kallës, single, po. Jo, unë do ta pyesja, kur themi Albani Mani, edhe duke njohur karrierën që prej fund viteve 90, gjithmonë e kemi prezantuar kështu si këngëtar inovativ me muzikat e tij eksperimentale, ku diun sa tek funku, sa tek po edhe rock, të sjella ashtu në shihet në stilin tënd. Ideja është je ende në eksperimentim, je ende duke i sjell në mënyrën tënde apo thua shiko, unë tani do të bëj një album rock. Unë tani do të realizoj një këngë funk, siç ishte kjo që dëgjuam pak më parë, se si ti ngulloj kjo funk. Si? Jo, pardon my funk. Pardon my funk. Si ishte pyetja? Pyetja ishte ende në eksperimentime sipër apo ti e ke ndalu tani edhe e ke qartë se çfarë do prezantosh? Çfarë ka next, si më thënë? Unë kam si natyrë kam qef me eksperimentu, me ulëmtu territore të reja. Por në muzikë, shumë Asgjë Sikur Dielli e ka gjetë autostradën e vet dhe nuk e ndron, domethënë është rrugën e vet që e ka ai stili vet, muzikë alternative. Mundën me ndru në si me thonë paketim apo në brendim, se her plak, her sederom, her video e tjetër. Po, muzika është ajo, të këtu. Por, du me thonë, hullimtohet, du të me pas rrisi, sepse s'mun është gjithmonë me përsërit njëtën stil, njëtën gjë, po qatë drejtimin e vetë ka me pas sene të reja. Po, kurse e biste dhe të reja, për shumë dhe, me ndonë ti vetën, si që ka qënë ky vit shumë i vrullshëm edhe në prodhime kinematografike. E me ndonë vetën në skenë gjirimi, në shesh gjirimi, si aktor. Ke pas në i ofertë të këti loj? Në fakt, i ka një, në duke 3 vite po buen që në këshilin e Fondacionet, Qendrës Kinematografike të Kosovës, okay, që jam në fushën e filmit, jam fut në parë mënyre, që na jemi duke i financu filmat e ri, në Kosovës, që në fakt ka pas shumë sukses Kosova me. Po, mos... kanë qenë shumë mirë, edhe kanë konkuruar në festivalet të rëndësishme. Keni dhe në shumë lekë, dhe më thëmë. Po, kanë punuar mirë. Ku ka të parë? Bugjeti, kanë punuar mirë. Po, kemi dhe në qa sa ka mundë si Kosova, okay, po që është shumë pak për filma. Po, krasëm e Shqipnin ka shumë a shumë bugjet. Ka më shumë bugjet, të? Patkesi. Ka edhe ndoshta më shumë prodhimtari. Jo, ka bugjet. Do të thonë ÇKK jam, Qendra Kinematografike e Kosovës, krasi me Qendrën Kinematografike të Shqipërisë ka shumë më shumë bugjet. Do të thonë ka dikon 1.700.000 kemi këtë vit bugjetin. Jo vetëm për filma, por është ndonjë komplet total. Shqipëria ka shumë më pak. E di saktë, sa, po as. Po Shqipëria sigur po prodhon shumë, apo? Yes, jo? Vjetë nuk e kanë hafë, nëse së përfutë. Se i mjë teve tjetër. Por një vjetë anullun komplet. Shqipëria po prodhon me budget personal, pa, vetjak, pa, privat. Dhe privat. Ej, Shqipëria ka traditën e madhët filma, dhe më thonë, ju keni pas, për tani, do dhe mas në 97-a që ranë, gjitha u shkatru në dasht me rifilu, por, interesant, Kosova e pat një fatë malë, këto disa vitet e kalume, ku, së në mas, femrat patën sukses, regjisorët femra patën shumë sukses në kinematografi, do të thonë.
Morën shumë shpërblime, domethënë Sundance mori dy shpërblime që shumë. Prifesti vazhdon atje të jetë fort si çdo herë tjetër. Kujtojmë gjithmonë Vjosa Berishën sa herë flasim edhe për Prifestin. Në fakt Vjosa mfutin këtë propozoj në fund këtë këshillë mandej ata ministria. Po, ata vazhdojnë Prifestin, domethënë çdo vit biletash kemi këto vite të fundit kemi bëu bashkëpunime, kemi sjellën në Shqipëri të tulla. Nice. Prifestin. Shumë mirë. Edhe, se ku doja të dilja. Unë po flas si aktor, se e nisëm. Po si aktor, isha. Ditja jo, ku blit një film. Tani, të cilin film? Të cilin film? Ky Gysmetës, me Albanukaj. Oh, është ky një prej nesh. Është një farë filmi gotë eksperimental, gotë aksion. Okej. Okay. Po pse s'ka, s'e kam parë unë apo nuk ka qenë provimi i dur? Jo, o hop, ka dalë në kinema, ka qenë, dhe më thonë kjo, kur ke premiera. Edhe ta shenë të qunë për festivale, ma ndajte ta japin... Shishi, është fin festivale. Fakt, ta ne filloj një festival, fitoj një qmim të Hinesha në Fron. Filmi jytë? Jo, nuk e jemë, unë e kam okay, që edhe ti? Jo, dytë sorë, po tretë sora, katër, dhe kam një pjesë shkurt. Aha. Edhe fitoj aktori më i mirë, kjo Albanukaj është qëse njefni... Po, sigurisht, po, shumë aktori mirë. Dijo, po, filmat... Këte nga ne i ke parë, filmin Kuadër Dashuris, Peser Jo, nuk e di cili është mendimi jytë dhe qasja jytë jote për të parë filmat e ri. Komercial nuk i kumpo, dhe më thonë shumë, nuk e asë. Nuk i shef në përgjithsi, apo s'ke parë në veç ati? Jo, i kumpo këta filmat e vjetër, dhe më thonë që janë kino studios, disa. Dhe më thonë ti ke parë restaurimin e Lulkuqe mbi mur? Po, po, ato që bënë tani edhe që... Ta që bënë tani. Po, edhe një tjetër ke ma herët, po, se kemi po, kemi pas faqe dhe të tulla, më jafëtherë. Thon filmat edhe sidomos filmat vizatimor të animuar e kemi pas shfaqje, besoj që shumë kanë qenë prodhim shumë kemi pas sa dhe si horror, me thën drejtën sa i mbaj mendon nga familja. Vallai vallai ata që kanë pas një ditë që shumë na disa ishin shumë interesant. Edhe shumë kemi pas shumë të mirë në fakt. Po ti thua që nuk i shef filmat komerciale apo nuk e par këto në vend çanti se ke për to. Nuk ka rami pa. Jo, po këto. Po është pak albani kështu. Nuk kam interes. Nuk është shumë te komerci. Nuk është te komerci. Po këto përgjigjen pra duna. Po okay to. Duket që nga muzika që bën, nga shfaqjet që jep edhe nga tematikat që zgjat për të bërë koncerte, ju kishit pa ashtu është bërë edhe një festival rock. Apo në Tiranë. Po tani çuma edicioni i dytë kë. Po. Tirana Rock Fest edhe për fat keq më kapi u ftova fashat ko. Oh, edhe shumë isha keq me zonjra pa më ndodhi, smuta me. Para pak ditësh ishte apo jo? Mhm. Edhe kënoa një 3-4 këngë më dashnë në u largu. Në u largu. Në pa një. Që ti lë një festival rock në se ishe smur. Po dora skenë dhe s'pisha me këndu. Por ishin këngët edhe këndoi publiku. Çfarë duan njerëzit kur nuk këndove? Nuk e dinin që ishe smur, apo je the? Po, që s'po del zonë, po hapi të diqka. Dil ke shumë i ullë, edhe mandej ata fillun. Edhe këto kanë ti të ishë këto, mendoj, zdo që më rëfund pa ty. A, sa të se këndove? S'kisha nevoj me këndu. O, s'kisha nevoj, sa s'ke nevoj, sa s'ke nevoj, se e këndon gjithë publiku. E shikon që duhet gjithmon një gur me shmëtu situatës. Alban Nimani, je në përgatitje po thua të një albumi të ri, po? Po, apo jeni ende duke... Jo, kemi fillu... Keni fillu punën. Pjesë e kongë janë të punu, kam jetë dhe tjera. Gjysa, se me thonë. Po, 2024, do të gjej këshu afër komercializmit, apo jo, jeni ende lërgë? Vashton, besoj që jam. Sinqer. Komercializmit, nuk e di, une nuk e besoj që kam e bo në erë muzikë për me shqitë. Kam e bo muzikë për emocione, për ndjenja, do me thonë. Edhe këtë muzikë e bona që mi dhe njerëzë më një mirë. Qëpse e vetëmja jo, shumë pozitive si këngë, po. Që do të jetë ndoshta që mundet më ofru komerciale, është çfarë bëhet këngë e cila mundet më qenë happy apo e lumtur. Domethënë këtë këngë mund ta quajmë komerciale. Çfarë ka sukses të njerëz ndoshta po. Dhe kur flasim për komerciale, nuk po flasim për ndoshta një lloj rrymë që ty nuk të rrin apo nuk të pëlqen apo nuk do ta këndoje kurrë, por flasim edhe bashkëpunim ndoshta me ndonjë prej artistëve që nuk janë të zhanrit tënd. Për shembull, një bashkëpunim me një reper që mund të jetë supozojmë për shembull MC Kresha, vllai yt. Të riktheheni edhe një herë. Po kemi pas për përpara në atë kohë kur kemi ardhur në festë të që ishim te Alban Dudushi, atëherë na rokerat kemi qenë shumë racista, domethënë. Ti ke qenë veç, ai ka qenë veç, këndonte vetëm për një puthje, ti kishe
I kisha kongën këta. Tjetër. Lojë me. Ne kemi qenë shumë kena pas diapazonin e mbyllur dhe kemi qenë, domethënë ne ishim vetëm rokun, nuk ka muzikë tjetër, nuk ekziston, nuk do të mund të dëgjoj. Kemi qenë tri edhe na, domethënë. Tani kom, domethënë ku të dëgjon njëri, sa më shumë muzikë, atëherë kupton që ka edhe kongë tjera janë edhe ka muzika shumë mirë. Unë mendoj që i vetmi që nuk e ngatru në këto tjera, dhe nga ke emra trokera, apo emra tjerë që përmëndë. Atërë, në më thonë, nuk e vlerësoj shafara. Fa, nuk e kishen si e hit. Me nëjë që ka qenë gabim, në më thonë. Edhe vlajnë tënë? Gabim i trijët. Po, edhe vlajnë. A tani që për të gjithë kongë, në e gundë. Tani të pëlqenë. Tani që kom dëgju tekstin, mendoj që është shumë kongë romantike për cilin tekst, cilën këngë? Vetëm për një putë. Tani dëgjoj me tema, siç e vjetësh. Po më referen be di, po kurse kom dëgju çfarë thotë ai? Unë e di çfarë thotë ai. Ne do ta bëjmë kështu, do shkojmë publicitet, do dëgjojmë dhe do kërkoj Akloit vendoste një puthje, vetëm për një puthje, gon Nimani këtu e para lindjes Krishtit kënga. Edhe do kthehemi për të ndar pastaj me Alban Iman. Përjetoj deri në mëngjes, se zëra ime ndalë. Ti pëlqen tani, a? Shumë smunda. Shumë. Ha, po ja agonin e bën dot? Ha. A ja. Se bën dot. E ke vllav ose bën dot? Unë dhe Elona kërcyem, megjithatë ke shumë të drejtë. Është tekst shumë romantik edhe shumë vlerësues për figurën e vajzave. Fix. Është domosdoshmë shumë gentleman bashkëkohor. Do shkonte edhe në Londër. Nga bëhet ky gentlemani që po flasin? Lore, se është tjetër muhabet. Mos ma prish surprizën. Tani nuk është më Ice Boy, tani është Shkri Ice. Ka shkri albumi tani, ka shkri. Tani merret vetëm me dizajn, duket se e ka lënë pas dore këtë punë. Në fakt, Agoni është shumë njëri me fat. A është feju, a është martu? Edhe ishë, jo më martu ka fëmi tani. Ka fëmi, bravo. Po në karierë është të hesë shumë edhe kjo ana e ta që ka filluar karierën tjetër. Në më dhe në dizajnë, në fotografi, edhe në video. Edhe o profesor në fakultet amerikanë atje, edhe sa po ka fitu Fulbright në Kosovë. Që nga lartë farë, do me thënë kjo këngë, këtë këngën a jas nuk do t'a kujtoj, për ty isha nise dhe për Londër isha vesh palat që isha shti njerës me kesh. Bile, bile, para 3 ose 4 viteve ka ekspozuar një punim në MoMA, Muzeun Art Bashkëkor, në Midis New York. New Yorkut. Pas kemi shumë portfolio edhe më donin. Ashtu, a? Shumë më pas. Kisha më fol shumë. Si ta kapim atë? Si ta kapim? Do ta kapim. Me kapo problemat. E njëti vllajin tënd. Po. Pas shumë super kapi shumë. Alban, marrëdhënia juaj vazhdon të jetë po aq e afërt, por ndoshta për njerëzit që ju njihnin kujtonin se ishit kështu dy polet kundër, ta me gjitha të ju jeni shumë afër apo jo? Madje disa vite më parë sollët edhe një bashkëpunim. Po, pa të më bëni një kong, bëna një vokal të konga Agonit, që e bëni ai, dhe e bëni disa gjerime që kishë bëni gjithë botën, këtë pamje shumë të mira, Lucky Buddha, u që mi. Po, jo, ma Agonit kemi marrëdhënie shumë të mira, po nuk po, ai, unë tani po jetoj në Tiranë, ai në Prishtinë, kështu që është shumë full me punë, me video, me foto. Edhe po shihim, ku të shihemi kështu rroll kanë jashtë. Drena Bazin e takon më shpesh se Agonin. Me që jemi te rubrika një gjë jemi. Tanë, kështu që ne. Drena Bazin e kam bë së fundmi dizajnerin tim personal. Shish, do të pavle po flasim për dizajnerin, për vllajin, po shiko edhe Drena Bazin. Drena Bazi sapo ka hapur se duhet ta reklamojnë tani dizajnerin tim, ka hapur një brand. Duhet t'i japë lekë. Okej. Parë të. E ka hapur një brand dizajn Drena Bazi brand. E kemi parë në Instagram. E kemi parë edhe me këmisha, ja, kjo është misha e Drena. Nice. I shkoft mbar, i shkoft. Kjo është shalli Drena Bazi. I ka origjinale, s'ka shije. Vetëm kam një pyetje, pse ka bën one size? One size. Shalli. E kom mesh kujt ketë për one size. Bravo, Dreni, shi Dreni. Është dhe biznesmen së fundmi. Shekonte, duhet afrasim Drenin në vitin që vjen, duhet jetë në studio në radio. Alban, ku do shkosh për vitri, apo s'ke ndajgjë? Do të shkojmë Prishtinë, ta kalej këtë vit me familjen. Me familjen, shumë mirë. Zakonisht të kalej me familjen. Duke qënë se jemi në fund të këti viti, si mund të përshkruaj me pak fjalë, 2023 dhe çfar pret të kesh nga 2024. Jo vetëm nga ana e karrierës, a? Po, interesant ka qenë 2023, mind-blowing. Po, mi ka hapë shumë horizonte. Mendjen, me menu ndryshe, mi kuptu jetën ma ndryshe, nështë ta mi kuptu që se na jemi, ne ka kapë kjo për ditëshmja dhe jemi shumë dhënën mas punve, i kemi arru emocionet dhe njerës, nuk jemi empatik,
Edhe jemi dhonën mas jetës përditshme, dhe më thonë, ku mas legut, mas me fitu, me bo, me mujtë, mi majtë familjen e kretë. Po jënë senet tjera ma transishme, këtu e këmë kuptu tani. Që jënë emocionet me njerëz, edhe ato jënë, po më në jetë o për jetime, nuk e ma shumë se sa për punë, për po krimtarin materiale, kërgjë s'ka vlerë. Mardhonet me njerëzin ma të vlerëshme, dhe do të mundona që jo vetëm vitin arshëm, po edhe sa këtë vite tjera që mi përjetu ma shumë me njerëz të... Me gjithë njerëz, jo vetëm ato vërë, po me gjithë. Do me thënë ke marrë emocionet të mira, shumë mirë. Do me thënë nuk e në men vitin që vjen të bësh i gotë. Vërë di qunëve. Jo, që do të lejda, jo, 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 Panderet edhe juve, ju urej shumë sukses. Dhe presim albumin, pse jo, të na rikthesh edhe me klipe, se je shumë nice. Edhe me videoklipe, jo vetëm sken. Keep rocking man. Ky ishte Albani Mani me Nen Pardon, My French. Pas pak kthehemi në pjesën e dytë me Atalantën e Dancing with the Stars tani më. Të kishin pritur ndonjëherë kështu Atalanta Kurçiko. Përveçse kur mbaron dhe kur fillon dhe kur mbaron show Dancing with the Stars. Për një moment më duk vetja sikur isha asterisht nga nga. Qau njëherë ashtu siç di ti me një kontemporane, po s'kemi Xhixhën, s'kemi Xhixhën. Po pra, nuk bëhet vetëm. Nuk bëhet vetëm. Më vjen shumë mirë që të kam në radio. Në fakt, më vjen edhe keq që u largove nga Dancing. Që të kemi në radio si e eliminuar. Keq dhe mirë më vjen edhe vetë. Ti si ke këto përjetimet, se unë e di që intervistat pas Dancing with the Stars janë të shumta. Ti ke qenë tek fan club, i ke treguar shumë gjëra atje, po kur kalojnë disa ditë sikur Eshe dhe vitë e ftohtë, eshe pak më ftohtë gjën. Në fakt, unë e kam parë më ftohtë që ditën e nesër me që ndodhi, vetëm mbrëmjen eliminimit isha pak më e hutuar, ende nuk e besoja, por pastaj unë jam njëri shumë pragmatist, njëri me këmtok dhe njëri që ulem dhe mendoj vetëm të mirë atë një eksperiencë dhe çdo gjëja. Dhe mua më ka bërë shumë mirë. Të flasë vërtetën, mua më ka rritur shumë si personaj, më ka dhe një eksperiencë të paharuar, më ka njohur me miqë të mirë, pra si thua që jam më në brëndësi dhe të showbiz dhe të ndërstime për televizion dhe çdo gjë, ndaj unë jam tetë falënderuese. Edhe mirënjohëse, besoj. Shumë. Se kam përshtypje nga Dancing. Sa më vjen që dëgjoj këto fjalë. Po ke dëgjuar fjalë të tjera nga të eliminuar? Nga Dancing with the Stars, unë do të mbaj mend gjithmonë Julin, e cila edhe kur të kaloj një vit do thotë ta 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 ta. Ika, nuk duhet kisha ikur. Me ashtu si e mendon ajo se një personazh. Krejt ndryshe dhe nuk kemi shumë kohë që jemi ndarë me Julin, ndërkohë që Atalanta ka tjetër qasje. Por çfarë shërbeu kur thua më shërbeu shumë për mirë? Mua më shërbeu për shumë për mirë për faktin që njerëzit ende më njohin si një vajzë. Fjalë, unë vi nga bota televizion, në vërtet, unë kam 3 vjetë të fundit eksperiencë televizive. Jo prezantuese, dy vitet e para kanë qenë vetëm pjesë e paneleve ose e diell procesi sportiv. Më të shumti tek procesi sportiv. Procesi sportiv ka qenë një sezon tërë, por pas e diell dhe vitin e tretë ka qenë një emision ime ku kam qenë autore dhe moderatore në Politika Antigan. Pra komplet ka qenë një ide ime dhe kisha shumë dëshirë për t'treguar njerëzve që unë jam përtej asaj çfarë të tjerë mendojnë. Dhe në Dancing with the Stars, çuditërisht, si një gjys reality show dhe gjys talent show, më njohën si tillë, pra komentet, mënyra si se komentet vinin në rritje për pozitiv për mua, mënyra si se njerëzit nëpërmjet artit ose mënyra si se unë prekja artin më perceptonin ndryshe. Ja, na pyet ne, për shembull, ti si e njeh Atalantën ndryshe? Po, Atalantën e kam njohur duke i shkruar Luigi-nos. Si është kjo goca që do kërcesh ti? Dhe okay. I më tha, është shumë e mirë dhe kërcen shumë mirë. Dhe në fakt, për mua personalisht, si shikuese shumë rregull të Dancing with the Stars, çdo të premte, ka qenë një surprizë këtë edicioni. Pra, njerëzit që nuk të njihnin se çfarë ti di të bësh, kuptuan që ti di edhe të kërcesh, jo vetëm të flasësh. Po. Se thot flas shumë, po në fakt flet aty ku duhet, mendoj. Kanë qenë ditët e fundit apo javët e fundit, le t'i quajmë kështu, ato që kanë pasur më shumë replika me jurinë. E vërtet. Edhe pse ke kundërshtuar mendimin e tyre, prapë në momentin që ka pasur përballje me ta, je tërhequr. Pse ke bërë këtë zgjedhje? Sepse unë gjatë gjithë rrugëtimit tim në Dancing with Stars, nga puntata e parë deri në puntatën që nisën konfrontimet me jurinë, ka qenë në Sadi unë, në Moskaboj kontemporanja, dhe më duket se e teta në Moskaboj. Teta, nënta, po. Apo nënta dhjeta. Pas Xhamadanit. Është pas Xhamadanit, po. Deri në javën e Xhamadanit, unë kam qenë një nga konkurrentët e cila thoi vetëm falënderit, natën e mirë. Falënderit, natën e mirë, mirë pafshim, jam shumë e lumë, falënderit. Edhe kur unë thellë doja të kontestoja.
por unë nuk doja të njem dhe nuk dua të njem për shpirtin e kundërshtisë dhe nuk dua të krijoj atë personazhin që kundërshton një panel me profesionist. Sado ne dim që ka dhe gjëra subjektive, por unë nuk ndihesha gati të kundërshtoj dhe nuk doja. Unë shija edhe se si në rrjetet sociale vala e njerëzve të cilët thonin për personazhe të tjerë që kundërshtonin ishte jepi këmbëve dhe jo dhëmbëve. Dhe unë do të jepi këmbëve. Do të jepi, unë do të jepi dhëmbëve po në backstage. Sidomos backstage jo. Dhe sepse aty gjëja më flakt. Dhe te kontemporanja më erdhi vetëm pak aty si thua është godita si fillim dhe ndaj fillohet flisja. Por gjithmonë duke më thënë në fjalë kur ato fillonin të më thonë të njëjta gjëra. Kush janë ata? Antarëtirisë, okay. Më fal, un aty fillova të kundërshtoja, po prap në mënyrën time, në mënyrën se si un kundërshtoj, un kështu jam. Un edhe kur të them një fjalë, un nëse të them ignorante, un të kam sharë keq fare. Un kështu jam. Nuk shoj okay, dot të vjen ndonjëri natë, njeriu ka dha ato shpërthimet e veta, kanë çika të grindën, atë. Mo vjeni natë ndaj dhe un thash një fjalë. Mërzin për brenda që un e thash. Vjen një moment e shfaqe, plas. Un jam shumë rrallë për të dalë në këtë pikë. Un jam njëri që mund të shpërthej një herë në vit. Po për çfarë shpërthen? Po duhet të jetë gjë shumë personale, shumë afër zemrës. Unë edhe pse ishte personale, si Dezu Stars dhe Imi Lodhur, Imi Dirdhur, Djerë se këto. Unë kam thënë dy gjë ke kontemporanja, i kam thënë antarëve turist. Uroj shumë thash unë që nga tani e tutje, me që gara po bësh më ashpër, ju të më masni mua me ditë vizore që masni antarët dhe konkurrentët e tjerë. Ose pra, çfarë thonin, çfarë thonin të gjithë? Të gjithë e kanë thënë. E them sepse secili për atyre normalisht mund të ketë preferencë personale për dikë më shumë. Edhe është normale, ne jemi njerëz, më kupton? Ju keni arritur ta kuptoni këtë? Besoj që për disa po, sepse ne kemi jemi njerëz. Edhe unë mund të pëlqej ju më shumë, mund të pëlqej ty më shumë. Njerëz i thash ju tjetrës ty, më fjalë. Duhet të ndaja kur pëlqej dikë më shumë. Është normale, por të paktën pikët është ndryshe. Dhe në momentin që një antar i ri më tha vetëm një fjalë tjetër që ishte për një javë përpara ikjes time, aty si thua se unë mora pak më isha përgatitur. Çfarë ka të kërani u përgatitur? Pyetja është drejt për drejt. A mendon se penalizoj drejt për drejt Olta Agixhari? Jo. As pak. Sepse nëse do më kishte penalizuar Olta nuk mund të jetë penalizimi një antar juri kaq i shpejt. Nuk mund të jetë një puntat dhe të dytën ti të largohesh. Se edhe nëse jemi prag finalja, nuk mendoj që Olta është çuar diku dhe ka thonë dua ta heq kot. Se besoj kjo. Ato çka shohim në televizion, nëse ju mor Olta, Atalanta, Eni, në fakt të ka bërë dhe komplimenta për vetë kritikave. Në fakt, të them vërtetën, mua më duket sikur Olta më ktheu në personazh. Un prap pragmatistja ime pozitive. Po përteja saj, se çdo e mirë ka një të keqe të anasjelltas. Ajo më ktheu në personazh. Jo, nuk mendoj që është. Jo, nuk mendoj që është. Olta deri përpara ka qenë një nga mbështetësit e mia, paktën me pikë dhe me fjalë të mira. Po çfarë atëherë të penalizoj? Po, me sa duket, votat e publikut. Unë mendoj që jam një personazh që ndoshta nuk kam shumë fanca. Po ti ke 500,000 followers në Instagram. Po, për fanca është tjetër gjë. Followersi mund të thjesht bëj një follow dhe kaq, mund të mos votoj, mund të komentoj, nuk voton, por nuk voton. Për ata që thonë që nuk i ka të vërtet Atalanta, you can search for it. 500,000. Po, ja vitur shumë gjatë kohës së Desi apo dhe më përpara? Jo, kam qenë më përpara. Un kam një eksperiencë përpara televizionit prej në konkurse të konkurse bukurie dhe në modeling. Un kam prekur pothuajse 12 vende të botës me punë modele, jo motimet e mia personale dhe kam 6 krorë amistësh, që do thotë që unë kam mbledhur një eksperiencë të tërë. Po, kam një eksperiencë të tërë të madhe, ndoshta, por normalisht në Shqipëri ndoshta un kam qenë ndër të fundit nga ato miset dhe ishte epoka që miset tash më nuk ishin më peshë, më kupton? Se dikur ishin përpara që në botë. Po. Kurse tani më unë me 6 dhe nuk kur erdha në Shqipëri un prisja tapet kush zemra. Sepse un isha kishte larguar e vogël dhe prisja kishte atë perceptimin për shqiptarët. Unë kam krijuar shumë bazën time jashtë dhe kur jam kthyer këtu, u ktheva për të mbyllur studimin tim për arkitekturë, duke qenë se unë jam arkitekte. Se në fund të ditës, për ju që nuk e dini, Atalanta është arkitekte. Pa, për këtë do të kontaktoni. Për këtë lutem më të tjera. Kemi publicitet Kloe tani? Yes, shkojmë në publicitet dhe kthehemi pas pak. Nuk na u deshën shumë minuta për të kuptuar që është një vajzë shumë e këndshme në bisedë, inteligjente, po i thoja pak më parë, e njihni me Atalantën nga ekrani nëpër panele, po asnjëra nga afër edhe
të lë një përshtypje të mirë që në minutat e para, nuk e di, ke ta thënë njerëzit të, ke këtë impakt në përgjithësi? Po, ma thonë, do më dojë që është energjia. Ato që komplimentat që ke marrë, edhe gjatë komplimentat që, sidomos gjatë dancing, është që unë dukem shumë ndryshe live, jo vetëm për aspektin fizik, por edhe për atë energjinë e mirë që përsjell, dhe mua kjo më pëlqen. Vjen, unë edhe kur bëje emisionin, për shumë rastin që bëra vjet, ishte një emision pak i ngurtë që unë nuk ndila dot jashtë kornizave. Mua më pëlqen emisionin që jam e lirshme dhe shpreh idenë time, dhe tregoj komplet atë kapacitetin tim. Dhe kjo gjë arsye pse unë e dua televizionin, që e thash edhe në javën e historisë personale, është ajo që mua më ngjep, më mbush një bateri personale, duke qenë se audienca e televizionit është më e madhe, ose edhe radios apo televizioni është pushteti i katërt. Ne e dimë dhe imagjino pushteti i katërt që ushtohet mbi gjithë njerëzit, të gjithë kanë mundësi të shohin kush jam unë, dhe reagimi që unë marr kur ecë rrugë Tiranës dhe njerëz që të panjohur fare për mua që thon sa e mirë je, për shkak se ishte tillë, unë vetëm për atë, ajo është në fund fare çeku. Pra ti je një njeri që e do vëmendjen. Unë dua vlerësimin personal tim dhe jo vëmendjen për famë. Fjalë mua për unë dua vlerësimin tim personal. Pra tani je Atalanta Dancing with the Stars, nesër mund të jesh moderatore një emisioni ndoshta. Atalanta e Big Brother ndoshta? Në fakt kjo është një gjë që nuk e di pse më kanë ardhur shumë njerëz kot e fundit dhe më thonë nuk e di, unë i besoj shumë kësaj energjisë, mesazhit nga Zoti, dhe them Zot, çfarë do të thuash me këtë mesazh? Atë futrojë. Unë nuk e di, mua nuk ende nuk është se kam marrë një ftesë, them vërtetën. Po do e doje një ftesë? Por se ndonjëherë duhet i thrasësh me që beson tek energjia, tek karma, tek. Unë duhet ta takuar për talent, Helena Ronon. Nuk e di, të them vërtetën edhe nëse e marr, nuk jam ende e sigurt se çfarë do them. Atëherë që ka po përgjigja, gjithsesi. Tash ende jo. Për çfarë zgjodhe ti të hysh në Dancing with the Stars? Atë e lidhur me kërcimin e ke qef apo këtë trampolinën për të kaluar edhe në të tjerat? Si një bisedë mes vajzave. Po, si bisedë mes vajzave, në fund ditës unë mendoja vetëm këtë trampolinë. Ishte një trampolinë e mirë për të vazhduar më tej në botën e televizionit. Dhe të them vërtetë, është një nga trampolina më të mira. Është një nga emisionet më serioze që shfaq edhe një talent, njëkohësisht edhe punon. Je showgirl. Por njëkohësisht edhe pjesa e kërcimit, duke qenë se nuk ishte kanto. Ishte për këndim, unë nuk do merre pjesë, shumë e thjeshtë. Ka dhe konkurse të tjera që mund të marr pjesë, unë nuk do shkoja. Nuk e gjen vetëm. Por në kërcim unë dija që kërcia mirë dasma dhe na hendi familjare. Kaq. Kështu kemi thënë të gjithë, po aty është tjetër gjë. Aty është tjetër gjë. Unë jam zero experience në fakt, e vërtetën, dhe fakti që Gigi më ka thënë vazhdimisht që kam një brum të mirë, më ka pëlqyer dhe e shija në erë vetë dhe, wow, po si kur, të kisha që ndikur i suar në Arminar. Tani, me Gjigi si janë mardhënjet, jeni shok juve? Shumë. Sa i me Sarën nuk u nda shumë ko. Edhe me në dilin, dreka, darka, pa, klabe, fakt, festa, gzime, po, makin, këtë gjumë. Po, edhi kanë mardhënje shumë në ngusht. Imagino ashtë në ngusht sa dhe unë kryova me Sarën mardhënje. Ndërsa, në rasin tim po edhe me mua, kemi disa ditë që nga e premtja, dhe të shtunën e tutje, unë ishte dita e parë që unë në mëngjes më merë Gjigjin në mëngjes, e thotë se si më duket tani që të shoh në çdo ditë. E, po tek galaja, mbrëmja galaje kombëtare, ishte me Engjina Sufin Gjigji. Sepse unë nuk isha ftesë. Ah, nuk na shkoi mendja. Ne na shkon mendja për këtë gjithë. Atalanta, tani e më ditë të kthendur di aty. Dimori i ri. Tani, me që jemi te kjo pjesa dhe po flasim për reality, për vëmendje, për ekran, për showbiz, ta kalojm pak në një tjetër nivel bisedën dhe në timbrin e zërit tënd, më faleminderit. Dhe pikërisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty tek Times Square, shfaqesh ti edhe Gigi. Çfarë ndodh në këtë rast? Sa është shifra që paguhet për të dalë atje? 1500 euro mi. Dhe atje nuk është dashur shumë, ka qenë në Shqipëri. Sepse atje u shfaq vetëm një herë. Të të jem realist, është vetëm një herë. Pra më shumë keni paguar te Zogu i Zi? Po. Në Times Square. Po. Kjo është kaq mund të them, nuk mund të them shifra, por atje është vetëm një herë. Nëse Zogu i Zi do më keni deri nga 8 janar, dhe thua Gjigji, kur e bëra këtë Gjigji, imagjino të eliminohem. Ori, e zë me fitova, deri në 8 janar, i bie. Kërceni ju të dy. Në prapë atje, do thon njerëzit, po ç'a po. Po mirë, tani që dolën nga Dancing, nuk i heq dot reklamat. Jo, ka paguar deri në 8 janar. Është vetëm 3 minuta, unë dhe Gjigjim na ke atje. Do thon se voto VIP 6. Na ishte një herë VIP 6. Pse jo, pse mos i shkoj lek produksionit ku un kam qen edhe për VIP 6-ën. Të kthehemi pak në kohë.
mbrapsht, shkon shiriti kështu mbrapsht. Në fillim të këtij sezoni, se ne quajmë vitin e ri në televizion dhe radio, ti e di se je pjesë shtatorin dhe janarin. Cilat ishin, si ishte vera jote dhe çfarë po mendoje ti se do të priste në një sezon si ky? Unë mendoja që në xhep tim kisha minimalisht për tikanti gan dysh. Por aspiratet e mia ishin për më shumë. Tani Oreksi vjen duke ngrënë se edhe politikanët mbarojnë. Edhe politikanët po. Plus un kam menduar tani. Jo, ato ndoshta kanë një numër të caktuar. Është ishte një emision i lodhshëm, duke qenë se nuk vinin, ishin pak skeptik për gatimet, sa nuk dinin, disa nuk pranonin gatuanin, më fjalë. Kishte lodhen duhet i bëja paraprakisht puntatat gati, ndërsa mendimi më i mirë për politikanët kanë do ishte të bëhe në rastin e zgjedhjeve pas 2 vjetësh. Vjen njërë 2 vjetë, atjerë jam edhe më të interesuar. Pra ti prisja tiganin 2, kur erdi dancing. Prisja tiganin 2 dhe erdi dancing. Por doja, normalisht, s'mund të nuk diskutojsh të zi dhe dancing. 1 milion herë nëse koha këthe edhe nëse unë i kja puntata më parë. Ne do dëgjojmë Substitution, është Purple Disc Machine edhe Kangs me frëngjishtën si apo nuk e ngjet? Është më ishte. Kur te kam jetuar jashtë, ku si? Kam punuar kryesisht jashtë, por edhe kam jetuar në Itali dhe pastaj në Londër për shkollën dhe pastaj ka qenë një pjesë Liban, Kore, nice, pas këtë eksperiencë ndaj. Po për modeling. Modeling latin, modeling. Okay. Pjesëmarrës në edicione si, modele. Modeling, se themi modeling, po shumë atër, i gjerë. Atëherë kam nënshkruar një kontrat me një menaxher tuaj, i cili më ka çuar në përmisë dhe fillim ka qenë më interesuar vetëm për kontratën e parave, dhe normalisht është fituesja fiton kash. Dhe fillova të grumbulloja kurora dhe fitimet normalisht. Këto tani 6 kurorat i mban mend si i ke fituar dhe ku? Po, normalisht. Si, ku? Çfarë çfarë që Miss Elbasani, pastaj që Miss International Motorsport, Beautiful Benja ka qenë Miss Grand Si, Next Top Model Benja, Miss World Benja ka qenë në fundit. Si. Ti je një vajzë e lindur dhe e rritur në Elbasan. Elbasan. Pse dia nga Durrës? Sepse ta tha më duket Olicuret. E di pse se mbiemri im është pak i lakuar. Është pak durrsak, është pak durrsak. Kemi ne kemi ne një shok me mbiemrin tënd. Do pyet, duhet të pyes, po jo. Unë jam rritur dhe lindur në Elbasan. A familja është aty akoma? Ende atje. Unë tentoj t'i marr në Tiranë, nuk duan të vinë, jo, por do t'i marr në Zorë. Unë po i marr nga Muslimshyri në dy lagje më poshtë. Nuk vin, plus se janë të stabilizuar me punët e tyre. Atalanta, me që e lidhe dhe me Elbasanin, ti kërceve me një Elbasanli. Salsano dhe po lexoja disa nga komentet në video që ju keni postuar. Si kishin thënë, si kishin thënë. Të solli ters të laci. Unë fakt ai më solli vetëm të mira, ai më rriti pikët maksimal, duke qenë se unë maksimumi i pikëve kam pas 36 me kontemporanën dhe me 2-3 kërcime të tjera. Ai më rriti në 39. Kështu që ishte mirë, ne bëshim shaka, thonim nëse unë do eliminohem, do eliminohem për fajin tënd, por nëse fitoj e kam për fajin tënd. Okay. Dhe nuk mendoj që më eliminoj. Ai më dha maksimumin e pjesës tij që ishte kërcimet shumë bukur në fakt. Pastaj është pjesa, unë mendoj që kërcim shumë mirë, ishte një gjë me salcës dhe bachatos. Po, ishte shumë bukur. Dhe bona vuri re gjatë kërcimit që tha të shndrisë fytyra, ndërsa me Luigi-n un tham një pak ngurt. Në fakt është një presion që ne me partnerët tan duam të japim më të mirë, ndërsa atë rast pjesën e VIP-ave e morëm kështu si take it easy, edhe e bëm kështu si me qef. Më të lirshëm. Më të lirshëm, po ishin edhe kërcime më të shkurtra, dhe dinim që do vlerësoheshim mirë duke qenë se kemi parë edicionin në shkuar. Nga kasti, me cilin bëheshe më shumë dhe me cilin jo? Përveç Luigi-nos që zbësh fjalë, Engjin ishte shumë e lidhur, normalisht me Silvin. Me Sardin, kishim disa, me Enin Ballon, Eni Ballon. Ah, balerinin. Balerinin. Pastaj pjesë nuk është se zihëshim, thjesht nuk është se bëshim shumë, sikur sa më shumë kalon një javët, fillon një përçarje dhe bësh një lloj tensioni në ajër, që ne sa më shumë kaloshim korridore ishte vetëm kur s'na flisim në ropt. Ky desk ka qenë edhe në përmbledhje ditore. Shumë. Nuk e di nga backstage-et që mund të korridoreve që mund të kesh dëgjuar zëra, cilët të kanë marrë në përgoj për ku do, për jo mirë. Me sa di un Eni ka qenë ndër të vetmit që më ka marr përgoj. Pastaj mund të kenë thënë edhe të tjerë për shumë Enisheu. Enisheu, mendoj që vetëm ai ka përgoj. Po datat e fundit, jo më përpara. Cilët ka vlerësuar më shumë?
Engji më ka vlerësuar, Fifi më ka vlerësuar, Sardi, Irgeni më ka vlerësuar shumë. Un jam pra ke bërë më shumë publiku, jam bërë publiku, ke bërë më shumë miq miqësia. Miq miqësia, Sasha, si ta është më e rëndësishme. E mori jo, fitore është më e rëndësishme. Ja ku e morë edhe një kuror tjetër, miq miqësia. Të bën shtaten? Edhe në fakt, ja, kjo është Sash. Sash. Kuror është kuror. Në fakt largimi im nuk kishte si të shkonte më mirë me atë morinë e komenteve të mira, të cilat unë isha gati të thoja, po pse s'vë dut, pra pse s'vë dut. Megjithatë, unë do doja të të pyesja nëse ti vërtet mendon që ishte nata jote për të dalë dhe kush duhet të dilte para teje. Unë mendoj që nuk ishte nata ime, unë kisha filluar të bëja një lloj. Po si nuk tha njëri mor që shumë e zjata, mor duhet kisha dalë me kohë. Ja të them po si nuk vërej me e. Përveç te e që thashë ti që edhe Albani Mani, edhe Albani Mani. Unë që unë gatru. E po tani. Unë mendoj që javës tjetër do ishte një nga mundësitë që unë mund të ikja. Pra mund të kishe rezistuar. Çfarë do të ndryshonte? Thash një gjysmë të vërtetë? Çfarë do të ndryshonte? Nuk do bënte ndryshim. Ke mua jo. Por dua të them që thjesht fakti që do të kishte dikush tjetër para teje. Unë kisha parashikuar që po mendoj që jeni. Okej. Okay. Duhet dilte jeni para teje atë natë. Ose një natë më parë, nuk e di kur mund ta kishte, se varet, e kupton? Po për tjerët, pastaj ishte garë shumë ngjeshur. Po. Kemi... Është bërë shumë fort në fakt. Publicitet. Ka ardhur në studio ajo që na i fal frençet të gjithëve. Deputetja Albana Ruçi. Faleminderit. Cila është pyetja e shpejtë? Dhe dikur duhet të ishe shumë serioz, ishe deputet, tani mund ta lëshosh të bësh çfarë dësh. Për Atalantën, duke qenë se ka bërë edhe po program i çoi deputetët të gjithë në kuzhinë. A gatuan ata diçka speciale për të gjetur një recetë për të fituar zemrën tënde? Pra, të ngacmonin shumë deputetët dhe ai ke ti çef deputetët sa shumë vajzat showbizet janë të fiksuara pas tyre. Opa, tani politikanë. Ta politikanë. Unë jam vajzë që shoh shumë meme dhe më pëlqen memet. Edhe një herë lutem. Në fakt nuk më ka ndodhur, të them vërtetën. Unë nuk më ka ndodhur dhe nuk ka gatuar asnjë gjë për mua personalisht. Të gjithë kishin një gjë, duke sikur donin t'ja hidhnin pash atit sfidës tonë edhe bënë një lloj të njëjtë ngatim. Unë e kam parë si thua 90% rasteve ose 80% me më këmbë. Pra nuk ka patur asnjë deputet që ka ngacmuar. Peshkun me perime në tfurr. Kaq. Sa i vjet aty vjen ato dhe pop. Nuk e hodhi njëri grepin në Atalanta. Un jam shumë gjithë kjo delfine. delfin po dal në Tiranë. Un jam shumë të rëshës të natyrë dhe jam aty kishim dhe një staf të tërë. Atalanta mos ndoshta i e lidhur dhe e dashuruar dhe s'dim gjë? No comment. Po mi Elona. Po ja pra ta thot. Në comment. Jo nuk dua, sot dua të them as pun as jon. Le të mendojnë të dyja palë që të kemi shumë posibilitete. Shi. Ja, nuk dua. Si që jemi live, sepse pasi do na merr në telefon, mund ta prisni pak këtë moment. Jo, nuk është nga ato, besoj. Jo, as pak. Unë jam madje njëri që edhe kur shkon emisione dhe kur më thon pak ka nga ato gazetarë që thon të nis pyetjet, them nuk dua të di. Jo, unë kam të merë kur më thonë minis pyetjet. Kështu që të falenderoj që s'na kërkove të të njësim pyetjet. Absolutisht, sepse ne nuk kishim pyetjet, a erë. Dhe nuk më duket fare korekte, sepse unë duhet jemi gjithmonë e përgatitur, ose nuk bëj për këtë punë. Ku do e bësh vitin e ri dhe me kë? Besoj në Shqipëri do jem. Por para vitit të ri... Për para vitit të ri do jem... Fuqi. Do shkojnë në Londër. Do shkojnë në Londër, njerëzit e mi atje dhe do jem atje. Tja 3-4 ditë, 5 ditë. 2023 për ty ka qënë me pak fjalë. Viti i realizimit të manifestimeve të mia. Okej. Okay. 2024 çfarë ke manifestuar? Një mision timin. Do të pasi të dalësh nga Big Brother. Ty s'ka. Do të tash bon. Pasi që jam tër kërkesa. Pasi të dalësh nga Big Brother. Pasi shumë zemra. Zonja Babagjyshe. Santa deri diku. Po po tash zgjele vetëm ti me bot. Ne gjithmonë. Nuk letrën ja çoj, e kupton? Çoj çoj letrën, çoj letrën. Ne themi gjithmonë që ky program është një augur shumë i mirë, edhe ta urojmë me gjithë zemër. Uroj dhe juve gjithë mirat, jeni shumë të këndshme, muan që mund pëlqen të vit në Top Albania Radio. Dhe je e mirë pritur. Albana, çfarë do të kemi në lancho? Vetëm pas pak në lancho, do t'ju lejojmë të zbulojmë rrugës. Unë edhe këngët. Jo sot nuk ka. Tash. Faleminderit që ishe me ne Atalanta. Përpara se të shkëputemi, kam një sugjerim për të gjithë ju që po dëgjoni, duke qenë se jemi edhe në këtë periudhën e ftohtë, por edhe na duhet ngrohtësia.
Tylenol Hot është kombinimi ideal kundër gripit, paracetamoli që ul temperaturën dhe trajton dhimbjen e muskujve. Klorfeniramina heq simptomat e thash mirë Elona? Jam doktore. Heq simptomat e alergjisë që ka gripi, kruarjen dhe rrjedhjen e undëve. Është pseudoefedrina që çliron zhbllokimin e tyre. Shijojeni si çaj me shije limoni duke bërë që efekti të fillojë më herët. Tylenol Hot më i miri. Po në fakt më i miri është kundër gripit. Goca, faleminderit shumë. Albana, suksese në projektet e tua të afërta pas 10 minutash. Dhe Atalanta gjithashtu, gëzuar, shëndet edhe një vit sa më të mbarë. Ai që vjen vajza.